Lumi Rio Grande, kufiri natyror midis Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës, është bërë një port jo zyrtare për një pjesë të emigrantëve dhe një fushë betejë për këtë zgjedhje. Vazhdojmë të shohim lëndë narkotike që disa përpiqen të fusin në vend, si dhe kontrabanda armësh dhe municionesh që dalin nga vendi. Këto janë organizata kriminale që pretendojnë një pjesë të territorit përmes të cilit fusin njerëz ose bëjnë kontraband. Në Laredo të Texasit, kontrolli i kufirit është një sfidë, sepse segmenti kufitar është më se 270 km i gjatë. Ne mbështetemi te një lloj ekuilibri mes personelit që kemi, teknologjisë dhe infrastrukturës. Para administratës Trump, në kufirin një gorë prej 3000 km, kishte disa infrastruktura ose pengesa fizike. Gjatë fushatës së tij për president, kandidati i atërshëm Donald Trump premtoi të ndërtonte një mur në kufi. Do të ndërtoj një mur të madh në kufirin tonë jugor, deklaronte ai në atë kohë, madje flisë edhe për gjatësinë e murit që do të ndërtonte. Na duhen 1600 km dhe i kemi të gjitha materialet. Në debatin e fundit presidencial këtë vit, presidenti Trump tha: "Kemi ndërtuar mbi 650 km mur të ri." Të nesërme në debatit, komisioneri në detyri doganave dhe mbrojtjes së kufirit, Mark Morgan, komentoi kështu për murin kufitar. Kemi bërë thuajse 650 km, besoj se do të realizojmë për një javë ose 10 ditë, dhe deri në fund të këtij viti, kam besim se do të kemi bërë 725 km. Aktualisht tani që presidenti ka marrë fonde, kemi para për një total për 1170 km. Zoti Morgan thot se financimi i murit, rreth 15 miliard dollar, vjen nga burime të shumta, përfshir Departamentin e Sigurisë Kombëtare dhe Departamentin e Mbrojtjes. Kongresi ka autorizuar një presje 3 miliard dollar. Autoriteti i presidentit për të përdorur një pjesë të madhe të këtyre parave aktualisht po sfidohet në gjykatë dhe pritet një vendim i gjykatës së lartë. Ai nuk ka autoritet të shpenzojë para që Kongresi nuk ja ka dhënë, thot Dror Ladin i Bashkimit Amerikan të Lirive Civile. Janë gjithashtu çështjet gjyqësore të qeverisë kundër pronarëve, të cilët nuk pranojnë të heqin dorë nga toka e tyre për ndërtimin e murit. Tani për tani ndërtimi vazhdon. Si që shihet me të kuqe, një pjesë e murit të ri për gjatë kufirit jugor zëvëndëson barjerat ekzistuese, dërsa pjesa tjetër po ndërtohet atje ku nuk ka patur asnjë pengesë, si në Laredo. Përveç sistemit të ri të murit, i cili shoqërohet me ndriçim, teknologji dhe rrugë, përdoren edhe teknika të tjera. Një shembull është kjo pajisje vëzhgimi që përdor inteligjencën artificiale. Demokratët thonë se janë më shumë për përdorimin e teknologjisë së vëzhgimit se sa për ndërtimin e mureve të reja. Por zoti Morgan thotë se teknologjia, agjentët e kufirit plus muri janë qasja e dur për të patur rezultat. Pavarësisht nëse kjo e pakson ose jo imigracionin e palishëm, sasia e drogës që hynë për ato zona bie në mënyrë drastike. Bien gjithashtu sulmet ndaj agjentëve të kufirit, thotë zoti Morgan. Se sa kilometra muri i ri do të ndërtohet, kjo do të varet ndoshta nga vendimi i gjykatës së lartë dhe nga rezultati i zgjedhjeve presidenciale.